pašau biti ji da bizim buraya bekliyor. Ömrü şeyin ufkişesi. Nukbisa! Vrşit işte ne voj, mi sošte, me që mund po e kuptoja lojim që po ljubi. Nuk ishte lojim. Ishin që vrinë të mira dhe njënë të pasta. Por që do? Ti nuk person më nazit mirë, nazit të arzuar, nazit qenjë. Besoj, besoj. Besoj në terin që më ngu sytë në vetë vetëmora. Besoj në dritën që më falë në gjyren. Besoj në dhëmbjet njërzore. I besoj edhe që srinë me zogën të majtë. I besoj aromës e ljullës edhe kurkullimi të ujtë. I besoj edhe kërmilit që ecë dhe për tokë dhe për bashkë. Por në zgjerë i nore nuk beson. Besoj! Besoj në farën që bije dhe dokë dhe mbinë. Por nuk besoj në mirësin tënde. Dhe e një përshetë. Sepse bandirësia e shkatron atin, bandirësia dhe mëshira, tyre nuk u besaj. Kërëndime kam dëshmitar. E, kërëndim, Spiridonis, atë që e do dhe që besëm për vete se më rralë. Unë nuk kam se qëfar bëjë më të. Ne? Ja, herë dhe të hakë me herë për të kjeta fyërë i të të bërë. E dhe thërë, ti të të përgatasit për bashkëmine, dhe këtë këllitje në sytë të njerëzve dhe të qua është dorë të gjatër për nëjësë. Me pëzime unë zoha, Spiridonisë, më gëtë që nuk e forësën e zëvqit dhe të gaurejt e të kryosh rufejë. Për ndi të tua antiki, kur mërzit të shinonim, Rufet që u të pronin i hildin bine. Njeri më nëzirë. Mos morfra, ti e vetë më të gini. Në goja jo të dalin qërë prishë, ma e mërën mandje, ma e mërën trupi, ma e mërën shpirtin. O përëndi, tu rjev në këtë një vërë të gullon ti e vetë. O përëndi, o përëndi, si ndovi që sot më shira jo të gullon. Ljutu, Spiridonis, ljutu. Ljutu për bërën e tua. Ljutu me gjithë qenjën të të desh edhe fljokën të drilë të që ja, ja shënë Maria, Spiridonis. Ljutu. Oj, më shkështë. Oj, madhërishë me shkështë. Sa kodët i duhet, zonë njësime, që të bëj të vëllër të bërën e tua? Përëndia të vali shpirtin e pasër ku që tje përneme në katin më të randë. U bërë vrasës. Vrasës? Ha! Mua më vrave! Dhe më letë pavarosëm, për në dyf, në udhër nga shketima, dhe erë në tret, në pëstike me verë, në cilin e kishe hedhur hetë. Dhe erë që të më tuti, i vdekur dhe i hamur. Dhe erë dhe të kërkoj shpjekim. Më kua, më mashtrojë. Më dhe të mundur dhe të falim për para kësa i kohës mënde. Për para kësa i figurës vemre e cila nuk është shqipëria. Kjo është nga to handra të tua pa kamë, në përën të lutëm dhe të falem për para handra sante, për para handra të... Thank you.
за титве, е че на нетве че додвим до нјео. Дода каркојм че вмон. Е, дија, се кјор дота джете. Денен че дога туфа е ха ујку. Дугот, да шојм се сим бинга дел. Zato materu da zlojim se, a iče, da se mneg na krkonu. Škoj ma mneg da jeme, ktu kveme, ti se prape da čujem, zrine ti. Zrine ti je da čuvam, saje saher, on ga kjom gdoliđa. Škoj, brat. Škoj, boj. Hortika, nota, nota, Hortika, nje ti, ebe, topiko. Svaži ti škaži, Andres i Djanta poradam tu kište. Andrišta, ne pametu baš kvalje, pa to je ajo izbik. Andrišta, to je ti tvar mije. Por druže, ti to ti vidje prvara. A ta nuk to tkrkoni malo ti, a tvojim sin če kregoji, če to tak še vrame. To zvora, to zvora. Kjo ište njeloje, jo tjek njeje stara, na cilin futa na mua. A ta ti, ti nuk to ti kjaš pokur. Ti to tvoš, edhe vuat, jo te evo nuk to tke. A ti, dvoje dje. A që da ti ka qita djetë për pazgje, ishte frimzimi. Jo, po qërë se mërë pash një hëndër, e dhe në të hëndër pash shëmë rri. Ja, ti u në ndrojë frimzimin të tim. Ndë ku që ndrojë, njësonde një nukine bulluar në mjeku. Edhe jo pash me pame në sajnë një zindë sut me turbulirë. A dhe turbulirë të je kërë në me, dje të shpirë. Ishte shëmë rri. Ishte një varesh, nga shpa djetë në shëncarit. O, sot, si kur të pitë. A zë Do të të bojnë që ti. Vërë dhe të ishtë sigur që nuk ishte shënë mërija. U kate që i ke bërë të përqenë të rgjetën. I mënguar që fë qasti, kur ti shkene këtu për e të parë. Mëltim? Nuk i vriksohem. Mëltimeve tua, spiritualis. Nuk vriksohem më nga atë gjë. Në shkjede, e me i thërmua deshra, e këtoj nuk në rene asa të gjojnë rëndjen, si duhet, rëndjen tonë! Amen. Shka ka men? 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 Shka ka men?
gjova as në pashqe. Pëllën, pëllën, ti nënë në nukrit kjo si e qarë. Unë e dua dhe e qmoj artin e ti, e dua dhe e qmoj artin përgjësi, dhe kjo më bërë të mos jem në anën e askuj. Do të duash vetës për këtë pas 1000 vjetës, si kur atëherë të mund të i pjetë një gjithë. Pas 1000 vjetës? Po. As gjemë e ndjerë nuk mund të qëndroj as gjatë brënda njeri. Qfar do që do këtoja tani, atëherë do kishtë rëndësi. Ja, ja, e shor se nuk do të përgjish. Kjo që nuk dua për nuk di. Gjepura, ti e njëhë më nukën para saj të vejtë tu. Vetën kisha të gjuar për te. Qo? Qo di? Pare të zoni, vetë për një këtë parë. Nuk e di përse e bërë jetë. Fungja, ajo është punë e ti. Pa dhe mund, i duhet këtyra jutës që ta kështë prapë dhe pasaj nga jetë për të një apresh. Të zoni ty për të erë. Me sa qesh? Këtë një vjetë që ta marrë një përë. Dere një po! Ne e një ku që ta mësoj një shumë një pikturës, ju të gritim! Me mua të kështu ti! Për këtë një me dhe kjo zdi, nuk me iqe të dërkë në nga sy,
më shpejt kujtoj se një mamin gjenata mia. O, mendoj se këtë ndjenjë do të gjendi po thellë shpirtin tuaj. Para të them, po më shtë mi se kur dole prej këtu pas spiritonisit, as në tërmen, së më kishtë shkuar se spiritonisit të të vëndë të vëndë vrastje. O, Krisht! Në zonë një thik, të cilin e mbante në vete, fshehrazi, dhe jenë gulli vetës. Një vdekje më të leta që ka mund të androj. Pjarët e tia të fundit ishin ju rej të gjithë. Nuk e vrava unë. Ka janë tjerave! Jo, mua, asë në mensë nga shkuar asë njerë që duhet vrava një njerëzi që është spiritonisi. Më di ju e dini fare mirë se ati nuk ishtë të një vdekje ku ka gjanë. O, stot! Se kej që të bërë atë që të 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 Unë bërë vetë të tjë që shpika një vdekje të mundshme të ti. Satana! Mundi! Satana! Ndimësi e mi të gjohë. Ju nuk e një një shpirtit tuaj. Ju nuk e një përse më urreni. Shkoni! Thank you.
humanity. Ja! Ai nuk e të mon, hyrën e ty dhe të ndihon të ja! Ai i ti t'ju rejtë të në artit. Ja! Por unë do të shdugme atë që e kryonë dhe nuër të mija, për se t'i kusht tjetër të dhe donë pita. Minister? Kam ndihin që i pari, pa benedhin se këtu pas pak, do të mbathet ceremonia shpalljes e zotërisuari proto pap. Shpallin me një drejtur e të devoqë. Im zot e shkopi. Sot, o nupri në kosre sënë në radhe në dyre mendjeve të ndrejtura, që do t'japin zë e fam Greqis dhe kishës sënë të shenë. Nuk kam asë gjithë u borë gjithë, nuk kam zë asë këtë dasë. Pergament të bekuar.
edhe ma e kupton këtë. E unë i kuptova të gjithë. Po, e sëtë që më shojë sytë, një poshtërit të këtil nuk e ka përdojnë pushtë e mesat një tempulli të shani. Asë kishës, asë Bizantë. A i nuk e tha asë një fjallë për ndërimi. Po të isha në vendin e ti do të mbajtë një ligjerat të të. Isha një në shenjë farë, për nuk haronë. O në upri, i në rrasë. Shitty.